100 vjetori stomatologjisë vlonjate kanë mbledhur në teatrin Petro Marko kontribues ndërvite të stomatologjisë së Vlorës. Në ceremoninë organizuar ka qenë i pranishëm kreu i qeverisë Edi Rama, deputet e Vlorës, autoritete lokale dhe stomatolog. Në këtë kuadër me titullin deri për kontribut të veçantë në themelimin e stomatologjisë shqiptare, janë nderuar stomatologët zonja Aneta Rama dhe zoti Luk Gjidede. Ceremoninë ka çelur presidenti i Urdhrit të Stomatologut. Sot është një ditë shumë e shënuar për gjithë dentistin shqiptare, 100 vjetori i dentistisë Vlorës. Dhe me këtë rast, në emër strukturat Urdhrit Stomatologut, ju uroj gëzuar festën e dentistisë vlonjate dhe gjithë shqiptare. Historia e dentistisë Vlorës, ashtu si e gjithë historia në përgjithësi e Vlorës, është elitare. Nga më të suksesshmit në Shqipëri, dentistët e Vlorës janë nga më të shuhurit në gjithë Shqipërinë. Do të akordojnë titullin më të lartë stomatologjisë shqiptare dy personalitete të shuhura të dentistisë shqiptare. Janë pionerë të parë të dentistërisë së diplomuar në vendet të spikuatura të Evropës. Për zonjën Aneta Rama, në mungesë të saj, titullin nderit i është dhënë kreut të qeverisë Edi Rama, i cili ka shprehur mirënjohje dhe falënderime për vlerësimin që është bërë zonjës Rama. Stomatologut shqiptar, Asambleja Kombëtare i akordon titullin nderi stomatologjisë shqiptare, doktoresh Aneta Rama, me motivacionin për kontribut të veçantë në themelimin e stomatologjisë shqiptare, e diplomuar në Poloni me rezultate të shkëlqyera në vitin 1961. Ndër brezat e parë të diplomuarve shqiptarë në stomatologji, drejtuese për shumë vite në Poliklinika Dentare të Kryeqytetit e specializuar për radiologji fizioterapi stomatologjike. Është nderë dhe emocioni posaçëm që unë t'jem këtu në këtë aktivitet ku Urdhri i Stomatologut nderon Valentina Anetën, e cila e kishte të pamundur të ishte pranishme, sepse për disa kohë është një përpjekje jo të lehtë me smundje shumë të vështirë, dhe më takon mua që në emër të saj të falenderoj nga zemra këdo që pati mirësin të kujtohet për figurën dhe kontributin e saj në këtë fush si një ndër gratë e para që shkullën dhëmbët e burrave në shkullën. Dhe për te i shakas që është gjysma e të vërtetës, duke qënë dhe unë, si dhe ndërruari Hasan Alili, që sa pa mëra vesh se ka kaluar nga dara e netës, një ndër pacientët dhe saj, kur isha ende i vogël dhe nuk e zgjidhja do të vetë dentisti, e kam kaluar atë procesin e shkulljes dhëmbëve, deri kur vendosa që të ndroj dentist. Më vjen shumë mirë që këtu shikoj disa fytyra të njohura si një kesha dhe kolegë po ashtu të nënëstime, cila me siguri do të ndihet shumë mirë kur të marrë vesh për gjithë të prani dhe në këtë moment jo të letë saj është një nga gjërat më të mira që mund të ndodhë dhe besoj që për disa kohë kjo plak nderimi do të konkuroj në knajsi për të me puthjet e zahë. Kryebashkia Kudritan Leli i ka dorëzuar titullin e nderit stomatologut Luk Gjidede. Për mua është një nder i veçantë sot që jam në këtë takim, ku njerëzit kujtojnë historinë dhe vlerësojnë vlerat,
dhe dua të jem mirënjohës pa fund për gjithë ata kolegë që kujtohen, për kolegët e tyre që kanë bërë histori. Jam dy fish i nderuar, urdhri stomatologut shqiptar më ftoi që t'i akordoj titullin nderi stomatologjisë shqiptare, doktor Lum Gjidede, me motivacionin për kontribut të veçantë në themelimin e stomatologjisë shqiptare, si drejtues i poliklinikës dentare të qytetit të Florës, që nga viti 1960 për një periudhë 28 vjeçare, dhe si kirurg i talentuar maksilofacial, mban titullin doktor i shkencave mjekësore. Është privilegj i veçantë që ja jap një njeriu që ka qenë nga miqtë e familjes time, po që ashtu siç kryeministri përmendi pak më parë, të gjithë këta njerëz kanë nga një histori të veçantë. Dhe jam i bindur që histori të tilla të ngjashme, si unë, kanë shumë njerëz të këtij qyteti, me doktor Lukën dhe jo vetëm, me doktoresha Netën dhe me të gjitha ata njerëz që kanë dhënë maksimumin për të shërbyer komunitetit. Privilegji veçantë, doktor Luka, që sot jam kryetar i Bashkisë Vlorës, për të akorduar një titull që kolegët dhe miqtë tu menduan që të akordojnë sot në këtë ditë të madhe të 100 vjetorit të stomatologjisë gënjatë. Përgëzime, urime dhe shtyllë zemra. Ndihem tepër i vlerësuar, me shansë të madhë vazhdimësi, mirënjohës dhe jo me pak emocion. Ju përshëndes dhe ju uroj të gjithëve të miseardhjen në qytetin e lashësisë, 2500 vjeçare të Vlorës, në këtë vit jubilar të 550 vjetorit të pavdekësisë Skënderbejane dhe të 100 vjetorit të shërbimit shëndetësor dentar për Vlorë. Kreu i urdhrit të stomatologëve, si dhe ish stomatologu Luk Gjidete, ka falëndëruar kreun e qeverisë Edi Rama për rëndësinë dhe vlerësimin që i ka dhënë kësaj ceremonie vlerësuese. Shërbimi stomatologjik ka bërë hapa gjigant që nga kabineti i parë i çelur deri në ditët e sotme, kur numri i dentistëve në Vlorë ka arritur 120, me një nivel shërbimi bashkëkohor si nga bajisja e kabineteve e deri tek metodat e teknologjia.